Këtë të mërkurë u mbajt seanca e radhës ndaj adoleshentëve nga Gramshi, të cilët vranë me thik pas një debati bashkëmoshatarin e tyre Fatjon Bici. Prokuroria kërkoi 12 vite burg për Orgito Çarçiun, i dyshuar si autori i vrasjes, si dhe 8 dhe 10 vite burg për bashkëpunëtorët e tij. Prokuroria ka kërkuar maksimumin e dënimit që parashikon kodi i drejtësisë penale për të mitur. Gjykata më herët ka pranuar gjykim të shkurtuar për adoleshentët. Më 16 maj 2023, Fatjon Bici u qëllua me thik për vdekje vetëm pak metra larg shkollës, në lulishtën e qytetit të Gramshit. Katër autorët e moshës 15 dhe 16 vjeç i bën prit kushëririt të Fatjon Bicit, me të cilin ishin konfliktuar në rrjetet sociale. Të pajisur me thika dhe doreza grushti sulmuan kushëririn e Fatjonit, ndërsa ky i fundit mbeti i vrarë, teksa hyri për ta mbrojtur.